Shëndetje shikuesër të Shoqërokastrës, do të jemi bashkë në vizitar informativ lajmesh kundër të tjera do ftoja të ndiqni. Ministria e Turizmit Mirela Kumbaro ka inspektuar portin e Sarandës, ajo ka vlerësuar punën që bën ky portuar në pritjen e vizitorëve që vinë në rrugë detare. Qendra shëndetësore e Krasit në Memalia që mbulon 8 fshatra dhe ofron shërbim për 3000 banor prej disa ditësh vuan mungesën e ujit. Mjeku i kësaj qendre Birbil Mërtiri thotë se gjendja është kritike pasi jemi në një situatë pandemie dhe rastet po shënojnë rritje. Rritja e kërkesave për bimët medicinale po sjell edhe ngritjen e fabrikave të grumbullimit në jug të vendit. Në Kulcyr prej kohësh operon një subjekt i tillë ku administratori i saj është Iriu Pelivaniaçe. Ai thotë se këto produkte që mblidhen në këtë zonë nga banorët përdoren për eksport. Zahiret e Dimri, tradita e konservimit të ushqimeve që ende vijon të ruhet nga anvisa xhirokastrite. Xhevahir Xhiku, gruaja që njihet nga të gjithë si gruaja e kafes së Gurit, tregon se si ende sot vijon të ruaj me fanatizëm edhe përgatitjen e zahireve. Për këto dhe të tjera ju ftoj të na ndiqni në minutat në vijim, do t'i shohim tashmë më gjerësisht. Ministria e Turizmit zonja Mirela Kumbaro ka inspektuar portin e Sarandës. Ajo ka vlerësuar punën që bën ky portual në mikpritjen e vizitorëve që vinë në rrugë detare. Jo vetëm turist nga ajri dhe toka, por edhe nga deti, në këto ditë vere Saranda po një fluksin më të madh të vizitorëve vendas dhe të huaj. Ministria e Turizmit Mirela Kumbaro teksa ka inspektuar portin e Sarandës pohoi se kontrollet minimale dhe kushtet e rehatshme në pritjen e vizitorëve po rrisin numrin e turistëve që vinë në rrugë detare, jo vetëm në Sarandë, por edhe në qytetet e tjera bregdetare. Nu bëhen transferta dhe autobuzave me turista, nga pjesa e kalatës rororës. Këto janë autobuzat që vinë, marin turistët që vinë të organizuar? Turistët vinë të organizuar. Ok. Mund të shkojmë andej, fillimisht me ndojmë. Shkojmë andej, dakor, në regu. Këto janë tragete ditore, apo janë dhe kroqerat? Këto janë tragete ditore, vetëm. Tragete ditore janë tragete e shpejt, delfinët, janë dhe tragete e nga dalë, që janë tragete e linjës, janë bëndikut e një ore. Gjusëm dhe fa tragete e shpejt. Janë të që bëjmë Sarandë Korkuz. Turistës dresin këtu, ose të këpjesa e tragete e këtyre delfinëve këtu, dhe hypin autobus, pa kontrol policor, vetëm me boarding pass edhe me lista Dekor. Për të kryuar lehtësira. Nuk ka asnjë lloj problemi deri më sot, sepse kalojnë me boarding pass, kthehen me boarding pass. Edhe është agjencia që Edhe sipas thënieve të tyre, është një nga gjërat më të mira që ne kemi bërë si qeveri, sepse është një lehtësi shumë e madhe, sepse nëse do kontrolloheshin të gjitha ato. Kjo do merrte shumë kohë dhe ato do dekurajoheshin për tu për vizituar. Nuk kemi pasur. Sa trajtojmë pak a shumë në ditë? Sa vizitor? Ne kemi harritur kulmin para 4 ditësh, 5 ditësh me kroçerën të folëm bashkë. 1600. Në ditë? Në ditë. Ishin ditor dhe në darkë ata u larguan sërish? Disa prej tyre ditor, disa prej tyre javor. Qëndrojnë. Ata që janë javor vinë me valixhe, trajtohen nga terminali. Pastaj largohen një javë nëpër Shqipëri. Një javë nëpër Shqipëri, rikthehen përsëri, edhe të njëjtin itineran kanë gjithmonë. Sarandë, Korfuz. Si jemi në shifra pak a shumë këtë vit me vitin e kaluar me të njëjtën periudhë? Me vitin e kaluar jemi shumë lart, po me 2019-ën nga tragjedet jemi akoma edhe më. Rreth 4% me qershorin e vitit 2019, që ishte viti më i mirë në portin vetar. 4% më sipër. E kuptoj. Pra jemi në rritje dhe krahasuar me vitin më të mirë që ishte 2019. Flasim gjithmonë për tragjedet e linjës. Referencat në hoteleria janë me 15-20% më shumë krahasimisht me qershor. Po flasim për muajin qershor. Muajin qershor. Referencat e hotelerisë. Duhet marr parasysh fakti që referencat vinë edhe me turistët tokësor. Sigurisht. Nuk janë vetëm turistët që vinë nga deti. Ndërkohë, për korrikun dhe gushtin si janë parashikimet sepse besoj janë të prenotuara dhe gjithë kalendari është i mbushur. Parashikimet e kemi shumë të mira për korrikun. Them do vazhdoj me të njëjtë ritme dhe duke kaluar dhe korrikun e vitit 2019. Cilat janë proceset që ju organizoni në momentin që vinë turistët, zbarkojnë, trajtohen në terminal dhe ikin, apo janë vetëm në kalim dhe shërbim mjafton vetëm? Turistët nuk trajtohen fare në terminal, ata dorëzojnë listën një ditë para, 24 orë para. Okay. Lista është me të gjitha të dhënat individuale të tyre, me ID, me numër, me emër.
pasi dorëzojnë dhe siguria dorëzojnë dhe policia. Policia në fakt i hedhë të gjitha të dhënat në sistem pasi ata janë larguar. Edhe kjo bëhet me qëllim që mos të pengohen. Mos të pengohen. Hapet porta kryesore këtu. Siç është në rastin konkret praktikisht. I shoqëron personi që është përgjegjës i agjencisë. Janë prezent policia edhe siguria, shoqërojnë për në autobus dhe kur vinë bëhet e njëta procedurë, po ata nuk ndalojnë asnjë sekond, përveç se tregojnë boarding pasit. Autobotët me që bëjnë furnizimin me karburant. Dhe hynë dhe dalin nga e njëta anë me autobuzat e turizve. Zakonisht. Krijon kjo problem? Jo, nuk krijon asnjë problem, sepse zakonisht autobotët nuk prenotojnë një ditë para, prenotojnë ditë të tëra para, javë për para, dhe në momentin që vinë, ne bulgarisim edhe kohën, edhe e organizojnë me anë të sigurisë që mos të vinë dhe të dalin në të njëtin moment, të paktën që autobuzët mos të jenë me turistë. Nërsa kur janë bosh, nuk ka asnjë problem, sepse ne autobuzit i parkojmë tek pjesa tjetër e portit kur janë bosh, dhe ndërkohë turistët i marrin tek kjo pjesa që sa po folëm. Përshëndetje, punën barë. Përshëndetje, si jeni? Pasi çekojnë turistët në shërbimin e policisë, po? Pastaj kalojnë tek skaneri dhe kanë dalje. Kjo është për vizitorët individual. Ata që vinë me grupe? Nuk kanë po fare, këtu kalojnë drejt andaj, këta marrin vetëm listën si dhe neve dhe është facilitet më të madhë, besoj se kanë në i vend tjetër. Sasia më e madhe e turistëve që vinë ose e vizitorëve janë ata që vinë me grupe me autobuza dhe jo ata dakord. Kjo që le të themi që kemi realizuar lehtësi më të madhe për lëvizjet më të mëdha të shumë dakord. Pastaj dalim. Po. Kemi dalje, ofrojmë dalje shkallët dhe dalja me ashensor të rastet e nënave vetë. Përshëndetje, puna mbarë, si jeni? Në terminal në katin e dytë, kanë filluar të funksionojnë zyrat e agjensive turistike, mjeteve me qira. Që të ofrojnë shërbime? Po. Dakord. Se kanë qenë mbyllur në pandemie. E qa. Mirë, shumë faleminderit. Këtu do realizohet hyrja, dy kate me mbules, me dy kahe, do jetë me sistem digital të biletave, që shmangë korupcionin dhe gjithçka tjetër. Dhe ndërkohë edhe regjistrimi do jetë digital, sepse të gjitha. Kur fillon? Besojmë në shtator, presim deri në ndërtim. Do ta kemi gati për sezonin tjetër? Them 100% po. Me ndihmën e bashkisë. Patjetër. Vetëm gjatë muajit qershor, porti i Sarandës ka pasur një qarkullim prej 68.068 vizitorësh të huaj, plot 24% më shumë krahasuar me të gjithë vitin 2021. Qendra shëndetësore në Kras të Memalijaj që mbulon 8 fshatra dhe ofron shërbim për 3.000 banor prej disa ditësh vuan mungesën e ujit. Mjeku i kësaj qendre, Birbil Mërtiri, thot se gjendja është kritike pasi jemi në një situatë pandemie dhe rastet po shënojnë në rritje. Teksa virozat stinore dhe nga ana tjetër rastet me Covid po shtohen dita ditës për shkak të temperaturave të larta, mjekët pranë qendrës shëndetësore Kras denoncojnë mungesën e ujit të pishëm, duke e cilësuar situatën skandaloza, e cila po pengon edhe shërbimin ndaj qytetarëve. Është një situatë tepër e rënduar, edhe për arsye të kushteve atmosferike, në rritja temperaturës, por kryesore për mendimin tonë është mungesa e ujit. Sidomos në qendrën shëndetësore brenda, për mos folur për gjithë fshatin. Gjithë fshati është pa pikë ujë. Por kanë secili bën nga një buzë për rojt. Dhe fatkeqësia më e madhe se 40% e popullsisë këtu janë dhe me burë veshka nga uji që pinë. Dhe më e keqja e të këqijave nga këto kushte të vështira, ka filluar përsëri Covidi. Kemi disa raste me Covid, bile kemi disa raste të rënda, kur njerëzit nuk kanë të lahen, ose vinë për të vizituar tek mjeku dhe mjeku nuk ka me çalën duart. Kjo ka detyruar që këto infeksione, qofshin virale apo të tjera, kanë ngarkuar shumë situatën tek ne. Mjeku bën me dije se deri tani furnizimi me ujë ka ardhur vetëm në mënyrë private duke u lidhur me një biznes pranë objektit, por situata është e përshqetësuese gjatë kësaj periudhe. Ujin e kemi lidhur një kontratë me një tregtar aty dhe e blej me lek. Me kontratën nuk e di sa lek paguhet kontrata në muaj, në vit, dhe mbanëm nga ai, po dhe kjo varet gjithmonë duke kërkuar me telefon, jo s'ka ujë. Jo do laj duart, jo do dua për të smurin, nuk është rrugë zidhje, absolutisht. Kjo është
Situatë të për e vështirë. Po të ashtë në këtë temperaturë kemi rase që nga vinë dhe njëzë me të fikt. Dhe s'kemi një qik ujtë të ftohtë të hedhëm nga ftyra për të tarinjallën, kur i thonë. A kje që shka të ndisur për mungesë në ujtë. Kjo qendër shëndetësore ofron shërbim për më shumë se 3.000 banorë të zonës së Krahësit në bashkinë me Maliajt. Rritja e kërkesave për bimët medicinale po sjell edhe ngritjen e fabrikave të grumbullimit në jug të vendit. Në Këlqyr prej kohësh operon një subjekt i tillë ku administrator është Iriu Pelivan Jaçe. Ai thotë se këto produkte që mblidhen në këtë zonë nga banorët përdoren kryesisht për eksport. Turizmi shëndetësor në Këlqyr është një prej industrive dhe sektorëve më të rëndësishme. Ky është Pelivan Jaçe, i cili prej vitesh grumbullon bimë të ndryshme mjekësore që mblidhen në plajat dhe male nga banorët e zonës. Çaji i famshëm i Trebeshinës dhe Çajupit, Sherebela, Rigoni dhe Hithrat apo edhe Salepi janë bimë të cilat zoti Jaçe i mbledh dhe i përgatit për treg. Kam punuar kaq vite me fermer plaku dhe mbulojmë edhe ato të plakut dhe vetë që mbledhim në popull. Vetëm Sherebeli është tani për momentin Ithra, Barblete, gjitha llojet më egër, trëndafili egër, Sherebel, Barblete, Ithër, këto punojmë. Vetëm herbën. Vetëm për bimë medicinale kështu mjekësore, ilaç. Kam një grup njerëzish edhe vënë për male, gjëra me makina me. Për të mbledhur bimët medicinale në teren, sipas Pelivanit duhet të punosh rreth 5 ose 6 orë në ditë, por për të i vështirë mbetet tregëtimi. Në shumë i vështirë se ka malë që ngecet, si që do eksporti. Kur ka eksporti, për shumë që ka kërkes e merë, kur s'ka eksporti, ngecet, blokohesh. Êshtë punë e vështirë? E vështirë, shumë e vështirë, e vështirë. Si ka këndi sa nga vështirë si që ka? Firot, gjerat, mostarje mire, poplit. Shumë vështirësi. Këlqyra ka një tradit në grumbullimin e bimëve medicinale, ku për shumë familje kjo është e ardhura kryesore, dorësa nga viti në vit, eksporti i bimëve mjekësore dhe aromatike për vendin ton ka ardhur duke u shtuar. Në shkollën nënvjeçare të Mesopotamit në bashkinë e Finiqit po plotësohet numri nxënësve të regjistruar për vitin e ri arsimor 22-23. Sipas drejtorit Lefter Xhollo, shkolla ofron mbështetje teknike për prindrit që regjistrojnë fëmijët në klasën e parë nëpërmjet platformës eAlbania. Në kohën që mbaroi viti shkollor 2021-2022, në disa shkolla po bëhen tashmë shpërndarja e dëftesave për këtë vit shkollor, si dhe filluan përgatitjet për vitin e ri shkollor 2022-2023. Në shkollën nënvjeçare të Mesopotamit, tashmë kanë filluar punimet edhe për dy klasa të reja. Por çfarë po bëhet me regjistrimin e fëmijëve, si po zbatohet urdhëresa e Ministrisë së Arsimit për regjistrimin e fëmijëve të klasave të para nëpërmjet platformës eAlbania? Dhe cilja është performanca e kësaj shkolle. Por gjitha këto, do të flasim me drejtorin e shkollës, zotin Lefter Xhollo. Regjistrimi i nxënësve në klasën e parë dhe në klasën e 10 ka filluar paraprakisht me hedhjen e të dhënave dhe rrugëve që të çojnë në shkollë në platformën SMIP. Pasandaj e shtapur procesi në platformën eAlbania, ku se cili prind ka akses për të regjistruar fëmijën e tij në shkollën përkatëse që i takon zonës së tij. Por, në qoftë se në një zonë ka vende vakante për të regjistruar në klasën e parë, edhe regjistrohen edhe nga njësitë administrative të tjera të bashkisë ose jashtë saj. Në kuptohet që me kushtet që ka se cili prind, ne vëmë re se ka vështirësi në që të kenë akses në internet në eAlbania dhe ne ofrojmë si shkollë ndihmesën tonë konkrete për t'i regjistruar ne në shkollë në klasën e parë. Kështu që problemi është i zgjidhur. Ne data e regjistrimit të tyre është 4 korik deri në 17 korik. Deri tani ne kemi regjistruar rreth 11 nxënës vetëm në klasën e parë. Tu të theksuar se ne që në muajin maj qershor përfundojmë regjistrimin e tërë vitin arsimor. Do të thënë ne kemi tani
rreth një rritje nga viti kaluar rreth 30% regjistrime të reja, të cilat janë regjistrime të cilat ndodhen brenda bashkisë, po shumica janë edhe jashtë bashkive të tjera, se kanë akses në transport e të tjera. Ne, për shembull, si shkollë, kemi një nivel për këtë vitin mesimor, kemi arritur një mesatare rreth 8.1, kurse në provimit kombëtare të arsimit bazë 8.4. Po të shikosh performancën e shkollës në 12 tregus që janë si vjetë, varim që të gjitha pikat e performancës janë të nivelit pozitiv për shkollën që jemi. Shkolla e Mesopotamit ofron grohje, ofron një siguri e shkollë rrethuar, ofron një arsim cilësor në përmjet mësusve të cilët janë mësusa mjeshtër dhe të kualifikuar edhe janë të gjithë të profilit që duhet për të dhënë lëndën ekzistuese. Ne kemi një kufi në emërimet, në regjistrimet, për arsye se shkolla nga na e infrastrukturës është e vogël, ndaj dhe ka ndërhyrje edhe nga bashkia e Finiqit, dhe si që shikoni edhe mund të shikoni në shkollë, janë në përfundim brenda 10 ditëshit, dy sala të mëdha mesimore, të cilat do në ndihmojnë për të patur një kabinet modern informatik, edhe për të patur lehtësira në zhvillimin e procesit mesimor sa më mirë. Gjithashtu, du të them se si vjetë është bërë një punë mjaft e mirë përsa i përket porosisë e teksteve në të dyja kurikulat, se shkolla e Mesopotamit punon me dy kurikula, kurikulën shqip dhe kurikulën greqisht, mësohen tre gjuhë të huaja, gjuha edhe anglisht edhe greqisht, edhe janë bërë ndërhyrje si nga zyra vendore arsimore e Finiqit Dropull, përsa i përket teksteve cilësor, në porosin e teksteve që ka mbaruar në muajin maj dhe tani në qershor, për vitin arshëm mesimor, janë bërë ndërhyrje edhe në tekstet e pakicës kombëtare, për arsye se përkthimet kishin mangësi të theksuara. Tashmë në shkollën në vjeçare të Mesopotamit janë prononcuar vendet për të studiuar fëmijët dhe nxënësit, jo vetëm nga njësia vendore e Mesopotamit, por edhe nga njësi të tjera vendore, por edhe jashtë bashkisë së Finiqit, nga Ksameli, nga Delvina e të tjerë. Po si realizohet transporti i fëmijëve? Është i garantuar sipas drejtorit, sepse financon në radhë të parë bashkia e Finiqit, por edhe Ministria e Arsimit. Nga obori i shkollës nënvjeçare të Mesopotamit, por edhe Shëgjiro Kastra, Kristajxha. Zahiret e dimrit, tradita e konservimit të ushqimeve që ende vijon të ruhet me fanatizëm nga anvisa gjirokastrite. Gjevaire Gjiku, gruaja që njihet si gruaja e kafesë Gurit, tregon se si ende sot vijon të ruaj dhe të përgatis këto zahire. Edhe pse ditët e nxehta të Korikut janë jashtë pritshmërive, kur termometri shënon 40 gradë, anvisat e vjetra gjirokastrite vazhdojnë ende të ruaj një traditë të hershme, duke përgatitur zahiret e dimrit. Jemi ndalur në lagjen Dunavat, në një prej lagjeve karakteristike të Gjirokastrës, ku kemi takuar anvisën 82 vjeçare, ku mosha për të është vetëm një numër. Kjo grua, e cila njihet si Gjevairja e kafes së Gurit, por që në fakt duart e saj prodhojnë çdo vit zahiret e famshme gjirokastrite. Kam kërkesa. Dhe kam emrat me fletore që e marrin, nuk e mbaj në shtëpi, se s'kam, nuk shes dëgjan, s'kam dëgjan. Nuk e bëjë në shpi, po vinë e marrin me njëherë. I lajmëroju njëzit, kam emrat të gjithë, i një merin e keni gati, ja tani kam gati, ja 50 kile gati. Edhe kam zonë tjetërën e pa djeli, e kam zonë tjetërën, kam zonë prapë 65 kile. Do mëroj këtë, do zot tjetërë 65 kile. Sa hapë njërën, zot tjetërën, sa vjen njëra, ve tjetëra. Ate jemi në bacen e saj duke punuar çdo ditë, pasi përpos kafes që ajo shtyp në Havanin e Gurit, pra në mënyrën tradicionale gjirokastrite, një proces që e ka nisur qysh prej moshës 12 vjeçare,
ajo nuk lodhet të merret edhe me baqen e saj, të cilën e mbjell me produkte testinës. Kam qenë vajzë vogël, domethënë 12-13 vjeç. Shtypja kapet e babaj, të shpjera bajt. Kam filluar qenë në moshën 12 vjeç, në derë të babajt. U martova 15 vjeç e gjisëm. Mora këtë burin, kam 65 vjet martuar. Erdha këtu e vazhdojnë kafe. Shtypin, e fritja kom shive i kësha, për hajde se tani e shtypa tapin, në blideshim. Dhe që isha e re fare, në blidja këto, gjitonet i kësha. Dhe kam vazhduar tërë jetën tjere me kafen, me kohën që bëhë tranzicioni, situata. Unë bëra për klube, po bëja 5 kile ditën për klube. Për klubin e shehut, të di shehut, të lefteris, ka që një lefteri, atë tjetrin, si mbaj Montembra. Më pëtën kam punuar për klube, bëja 5 kile kafe ditën, ma pikte buri, me kebab, edhe unë e shtipja. Me bachen, mire, me rushin, me pëmët, me perimet, i bëjtë gjitha vetë. Që nga qepe, domate, perka, përgjane, të gjitha. Lakra, spinakera, labotera, i bëjtë gjitha vetë. Të gjitha këto janë traditat e hershme të cilat anvisat gjirokastrite kërkojnë jo vetëm t'i trashëgojnë brez pas brezi, por edhe t'i transmetojnë të turistët vendas edhe të huaj. Ndalemi të kërendi ku specialistët e seksionit për hetimin e trafiqeve të palishme në bashkëpunim me shërbimet e policisë rrugore dhe seksionin operacional në drejtorin vendore të policisë Gjirokastër në vijim të punës për goditje në aktivitetit kriminal të dhënjes ndim shtetasve të huaj, për kalim të palishëm të kufirit kundrejt të fitimit në bazë të informacioneve policore, kanë organizuar dhe finalizuar me sukses operacionin policor ruajtje e rrugës 31, si rezultatit të cilit u arestuan në flagrants shtetasit EQ 31 vjeç banues në Tiranë dhe FT 34 vjeç banues në Kurbim. Në aksin rrugor Gjirokastër TPL në vendin e quajtur kthesa e fshatit Hormov, shërbimet e policisë kapën në flagrants shtetasit EQ dhe FT, duke transportuar me dy automjetet përkatëse 6 emigrant të palishëm nga vendet e treta kundrejt fitimit. Në cilësin e provës materiale, u sekuestruan 2 automjete dhe 2 aparate celular. Materialet në ngarkim të shtetasve të mësipër mi kaluan prokurorisë pranë shkallës së parë në Gjirokastër për veprën penale dhe një ndim për kalim të palishëm të kufirit e kryer në bashkëpunim. Dhe në fund flasim për turizëm ku 500 vizitor. Vendas dhe të huaj e kanë vizituar Muzeun e Delvinës gjatë këtij sezoni turistik. Ata janë nga vende të ndryshme të botës dhe interesohen për të njohur më tepër me traditat, zakonet dhe vlerat që ka kjo zonë. Muzeu i Delvinës është një ndër objektet më të vizituar gjatë këtij sezoni turistik në bashkin Delvin. Ky aset i rëndësishëm historike kulturor për zgjidhjet jo vetëm nga nxënësit e shkollave, por tashmë edhe nga mjaft të huaj, të interesuar për të njohur më tepër me traditat, zakonet, vlerat dhe pasuritë e zonës. Sipas specialistes së turizmit Dorina Myftari, për këtë muze të gjithë turistët marrin informacion të detajuar, edhe në shqip edhe në anglisht, nëpërmjet fletpalosjeve. Gjatë kësaj kohe kemi patur shumë vizitor, më të shumë të kanë qenë nxënësit e shkollave, po ashtu kemi patur edhe vizitorët si vendas dhe të huaj, që kanë patë interes për të parë muzeun e qytetit dhe më nga afër. Më shumë kanë qenë grek, italian dhe holandez, ku kanë patë interesin për të parë dhe më nga afër traditën çfarë ka patur Delvina. Më shumë kanë qenë të interesuar për pavionin e luftës, ku ne i kemi dhënë çdo detaj dhe ata kanë parë më nga afër historinë e Delvinës. Ne kemi një faqe të rrjetës sociale ku është hapur muzeu i Delvinës dhe ne atje çdo objekt që ka muzeu, ne i japim një përshkrim si në anglisht dhe në shqip që të huaj të jenë të interesuar të dinë përse ky objekt shërben tek muzeu Delvin. Janë më shumë se 500 vizitorë që e kanë vizituar muzeun e Delvinës për këtë sezon turistik, ndërko pritet që numri i tyre në muajt në vijim të vinë në rritje. Kemi ardhur në funde për të ditari informativ lajme, shpalimderi që ndruat në të shqyri Gjirokastra, bashkë në ajme, kiti të lënë në shqyri në programit tona në vijim që këmë të kërqëm. Në bashkë.